Vazhdimisht flas për integrimin e vendit në BE. Nxënësit e Republikës së Maqedonisë së Veriut, që nuk e kanë vazhduar gjysmën vjetorin e dytë në shkollat e vendit, janë me prindrit e tyre në vendet anëtare të BE-s. Në këtë mënyrë, kryeministri Dimitar Kovacevski e ka komentuar pyetjen e drejtuar nga Klan Maqedoni për shpërnguljen e 439 nxënësve vetëm për një gjysmën vjetor nga shkolla fillore të komunës së Tetovës, Gostivarit dhe Shairit. Si pas kryeministrit, për konceptin e Maqedonisë Europiane, i domosdoshëm është edhe uniteti në vend. Si të politiqeni? Të gjithë politikanët, palët shoqërori duhet të bashkojmë rreth konceptit të Maqedonisë Evropiane, që do të thotë të marim vendimet në kuvent me të cilët vazhdojmë rrugën tonë drejt antarësimit të plot në bashkimin Evropian dhe antarësimin e Maqedonisë Veriut deri në vitin 2030 si antare e plot e bashkimit Evropian. Çështjet ekonomike sipas kryeministrit Kovacevski janë arsye kryesore për numrin e rritje të largimit nga vendi. Që të parandalohet kjo sipas tij, bashkimin evropian duhet ta sjellim në vendin tonë. Zoshto. Pidhëti nashit e građani. Përse? Sepse qytetarët tonë duan të jetojnë në vende antare të bashkimit evropian, ku pagat janë më të mëdha dhe ky është rezultati antarësimit në bashkimin evropian në të gjithë shtetet që më herët nuk ishin pjesë e bashkimit evropian, të përfitojnë në nivel më të lartë të shërbimeve, të përfitojnë sistemi cili është i harmonizuar dhe i barabartë me sistemet e shteteve antare të bashkimit evropian, dhe në atë mënyrë të jetojnë në vend antare të bashkimit evropian, por këtu në shtëpi në Maqedoni. Ndërkas një anketë Detektor, e zbatuar nga Instituti për Hulumtime Politike Shkup, ka treguar se 1/3 e qytetarëve të vendit mendojnë të largohen nga vendi. Sipas anketës, shqetësues është fakti që tek të rinë nga mosha 30 deri në 40 vjet, afër 50% është numri i qytetarëve që dëshirojnë të shkojnë drejt vendeve të perëndimit.